ne jemi në pjesën e fundit e emisionit dhe do të vazhdojmë të mbetemi tek çështja e pagave si një çështje me shumë interes për të gjithë ne, por kësaj radhe do të flasim dhe do të përqendrohemi tek një sektor shumë i rëndësishëm siç është ai sektori të policisë. Në fakt, nga viti i ardhshëm qeveria ka parashikuar që përveç indeksimit të pagave në sektorin e shëndetësisë, por edhe të policisë, do të ketë një risi në rritjen e tyre, do të përllogaritet vjetërsia në punë për të rritur pagat e punojësve dhe konkretisht për aspektin për sektorin e policisë, për rreth 12.000 punonjës që punojnë pra në këtë sektor, sipas gradave përkatëse parashikohet që rritja e pagave për vitin e ardhshëm për inspektor të thjesht me pagë deri në 80.000 lekë në muaj, rritja minimale do të jetë nga 4.025 lekë, e cila do të jetë e përshkallëzuar në varësi edhe të gradave për të arritur pra në gradat drejtuese madhore me një rritje shtesë prafondesh të pagës në 11.325 lekë. Por përveç rritjes së pagës për shkak edhe të vjetërsisë, nga viti i ardhshëm sektori i policisë pritet të ketë edhe një tjetër risi, siç është ai i fondit ushqimor, i cili do të konvertohet në para fizike. Për këto dy risi pra që do të prekin policinë në vitin e ardhshëm, do të kemi tani në një lidhje direkte zotin Satedin Fishta, që është kryetari i sindikatës së policisë. Përshëndetje zoti Fishta, faleminderit që jeni në këtë lidhje direkte. Përshëndetje për ftesën. Faleminderit. Zoti Fishta, ne dim që kemi një shifër prej rreth 12.000 punojësish që operojnë në sektorin e policisë së shtetit. A mund të themi ne se nga viti i ardhshëm, bazuar edhe në risin që ka parashikuar buxheti, i cili thotë se për herë të parë do të njihet vjetërsia në punë për të përllogaritur rritjen e pagës, do të përfitojnë të gjithë apo do të ketë disa diferencime? Mund të na qartësoni pak më shumë lidhur me gjithë ata që kanë interes dhe që po na dëgjojnë në këto momente? Po, patjetër. Ne kemi informacionin që do ketë i rritje pagët vitin që vjen, dhe rritja për vjetërsi në punë ka të bëjë me rritjen pagesën, shtesën e pagës i bëhet çdo punojës i policisë për vitet e punës. Domethënë, deri tani ligji dhe vendimet e qeverisë kanë qenë që i paguaj vetëm 25% e viteve të punës me 1% të pagës si vjetërsi, si pagë për vjetërsi pune. Kurse me ndryshimin që do t'i bëhet këtij ligji, dhe do të dalin që punojësit e policisë që kanë mbi 25 vjet punë, do t'i shtohet përsëri nga 1% për çdo vit pune që kanë mbi 25 vjet. Kjo është pak a shumë, kjo kap ose ky ndryshim prek 25-30% të punojësve të policisë që janë me mosha mbi 55-65 vjeç. Dhe relativisht është një rritje që do ndikojë edhe te paga mesatare e punojësve të policisë që do rritet në vitin që vjen. Përveç kësaj rritje, ne kemi edhe rritje të tjera që shpresojmë ose presim, sipas edhe të deklaratave që ka bërë edhe qeveria në media që do ketë rritje edhe për pagat bazë të punojësve të policisë sipas gradave. Edhe kjo rritje varion nga 75 deri në sipas niveleve të gradave, varion për vitin që vjen gjatë gjithë vitit të 2026. Me këto rritje, zoti Fishta, sa parashikohet të shkojë rroga paga mesatare në sektorin e policisë në vitin e ardhshëm? Po nëse ne paga mesatare, sigurisht që meqenëse se punojësit me grad inspektor janë 7.800 punojës dhe përbën pjesën ndërmuese të numrit punojësve të policisë shtetit, dhe kjo është determinante edhe te paga mesatare. Kjo ndikon edhe te paga mesatare. Nëse këto 7.800 punojësve do t'i rritet paga, supozojmë 75.000 lekë ose 7.500 lekë të reja, relativisht kjo ju shkon tek paga bazë për grad të shkojë te 750.000 lekë ose 75.000 lekë. Pra, nga 64 që e kanë sot, do t'i shkojë 75 ose 750.000. Kjo pastaj plus shtesat tjera, kjo do t'jetë pak a shumë paga për 7.800. Por duke marrë parasysh që pagat e tjera janë të larta nga nën komisar e përpjet, që është relativisht paga mesatare do ketë do variojë në rritje të merret në gjitha nivelet, do ketë një rritje rreth 900 deri
Zoti Fishta, 900 deri 1 milion lekë. Ky nivel page është konkurrues me vendet e tjera të paktën të rajonit që kemi përreth? Tash ne do ta krahasojmë kur të hyjnë fuqi të gjitha këto, do të krahasojmë me vendet e tjera. Deri tani me këtë nivel, me këto paga që kemi, nuk jemi në nivel, domethënë më poshtë se sa shumë vende tjera që kemi përreth. Por me janarin mbrapa, do të thonë që do ketë këto ndryshime, le të shpresojmë që ne t'i arrijmë ato ose edhe t'i kalojmë në trajtimin me pagë. Zoti Fishta, po? Kemi edhe një ndryshim tjetër që është pozitiv për gjithë punonjësit e policisë, që duhet t'ja themi, pavarësisht se këtë ka thënë ministria. Kuponi ushqimor që konvertohet në vlerë, në para fizike. Nuk do kenë më atë mundimin e madh punonjësit e policisë që shkojnë blejnë në supermarket dhe të mushin çantat me aq lekë sa i depozitohet në kartën e kreditit, por me këtë kartë kreditit ato mbas janarit mbrapa duhet të kanë të drejtën të tërheqin këto lekë dhe të blejnë aq sa kanë nevojë dhe ku kanë edhe ato lokalet më të afërta. Për çfarë vlere flasim, zoti Fishta? Vlera e kësaj varion çdo muaj me 100-110.000 lekë të vjetra. Dhe këto kupone përfitojnë të gjithë stafi i policisë apo jo? Patjetër, këtu përfiton gjithë stafi i policisë me gratë. Ne po përpiqemi dhe jemi në negociata që edhe punojësit civil t'ju jepet edhe të njëjtë status që kanë punojësit me gratë, ta përfitojnë ata. Për shkak sepse punojësit civil përfitojnë në bazë kodit punës, sipas vendimit 68, duke qenë se kemi edhe në kontratë kolektive të vendosur zbatimin e këtij vendimi, përfitojnë edhe ato një shpërblim deri në 110.000 lekë për ushqimin. Zoti Fishta, kjo relativisht është edhe vërtetuar me vendime gjyqësore, sepse ne jemi drejtuar edhe gjykatës për shkak sepse nuk ka hyrë zbatim që në momentin kur është nënshkruar kontrata me korrikt të vitit 2022 dhe gjithë punojësit që janë drejtuar gjykatave përfitojnë nga që korriku i 2022-shit e në vazhdim përfitojnë të drejtën që të marrin nga 110.000 lekë trajtim, që rimbursohet në ushqim. Pra do ta marrin nga ajo dhe i thonë 3 vjet në vazhdim. Kanë të drejtën të përfitojnë, por me vendim gjykate. Një pjesë e mirë e tyre e kanë përfituar, gjykata ju ka dhënë drejt dhe janë drejtuar edhe përmarimit, zyrës përmarimore për ekzekutim. Por ne gjithashtu jemi drejtuar edhe ministrisë edhe institucioneve tjera që të nxjerrin fondin edhe të fillojnë zbatimin e këtij vendimi 68. Ose të ndryshohet vendimi që ka dalë për trajtimin e punojësve të policisë me gratë për një vakt ushqim të futet edhe punojësit civil. Pasi edhe punojësit civil janë punojësit e sektorit mbështetës. Pasi edhe sektori mbështetës është në ligjin e policisë janë punojës që punojnë policie, sepse punojnë brenda strukturës, brenda një organizate policie. Dhe si të tillë, edhe ato duhet ta përfitoshin me vendimin e qeverisë për trajtimin e punojësve të policisë, por me qenë se nuk u vendosen vetëm punojësit me gratë, ne drejtuam vendimin 68 sipas kodit punës, sepse edhe marrëdhëniet e punës me punojësit civil janë me kodin e punës ose me ligjin për nënpunësit civil. Zoti Fishta, konvertimin e kartës me produkte ushqimore në para fizike ishte një kërkesë e juaja për ta ndryshuar apo ishte një vendim që erdhi nga qeveria? Ka qenë kërkesë e vazhdueshme e jona që kur vendos trajtimi me ushqim që do t'i jepej punojësve të policisë, do t'i jepej. Pse ishte më me interes për ju ky ndryshim? Ky ndryshim është me interes sepse këto lek janë për ushqimin dhe nesër ka nevojë punojësi i policisë edhe kur është në shërbim, ka nevojë të blejë edhe një bidon ujë, ka nevojë me këto lek blejnë edhe një për të ushqyer, sepse 8 orë nuk përballohen pa ushqim në një ngarkesë ose 12 orë për cilën punojnë punojësit e policisë. Kështu që nuk janë vetëm për të bërë ushqime të thata, siç merren në supermarkete, por duhet të jenë ushqime të gatshme që ato të trajtohen vetveten që të arrijnë të përballojnë edhe ngarkesat në punë. Besoj kjo e ardhur që tashmë do konvertohet, do t'jetet e tatueshme, zoti Fishta, apo jo? Përveç kësaj, ka pas edhe probleme tjera që kanë dalë gjatë zbatimit, sepse një pjesë e mirë e punojësve të policisë
supermarketet nuk janë në gjithë të shtrirë në gjithë teritorin. Ka punojës policie, për shembull nga Skarpari që duhet vinxin 50 km deri në Berat, për të ble ushqime në supermarket edhe të kthehen. Dhe gjysma lekëve do shkote për karburant dhe për gjëra tjera. Kështu që nuk ishte diçka absurde që ta mendosh që mund të realizohej. Ose detyroshin punojës të policisë që të merrte njerëz të afërt tij ose të njoftur që të shkoshin bleshin dhe ky t'i konvertote në lek. Pra e bëshin që t'abuzonte edhe me këtë të drejtë që e kishte ligjore. Zoti Fishtaj, gjithmonë kemi folur dhe gjithmonë është diskutuar lidhur me pagesat të prapambetura që kanë punojësit që ka shteti ndaj punojësve të policisë. A mund të themi sot që po flasim sa është ky detyrim apo shlyhet, a keni bërë ju kërkesa, a ka parashikuar gjë buxheti për shlyer këto detyrime të prapambetura ndaj punojësve të policisë? Patjetër, po pritet vendimi i qeverisë të dalë, si çdo vit që vjen qeveria një vendim për fondin e fundit vitit, për trajtimin e gjithë punojësve, qoftë atë administratës publike, për qofshin edhe, sepse pjesë administratës publike janë edhe punojësit e policisë, për trajtimin e shpërblimeve në fund vitit. Sigurisht që përderisa shpërblime marrin edhe pensionistat, edhe këto që punojnë 365 ditë vitit, detyrimisht që do të trajtohen me një shtesë dhe një shpërblim. Dhe shpresojmë që të zbatohet edhe kontrata kolektive, sepse atje në kontratë kolektive është sankcionuar një trajtimi me një shpërblim fund vitit. Pavarësisht se nuk realizojnë 100%, por është realizuar pjesërisht duke marrë parasysh edhe performancën e çdo punojësi i policisë, edhe janë trajtuar punojësit e policisë me shpërblime për punë të mirë. Por si rregull, ato secili duhet përfitojnë atë sa që përfiton çdo punojës i administratës publike, do ta marrin edhe këtë shpërblim punojësit e policisë. Do presim se mund të kemi edhe një rishikim të aktit normativ, mund të kemi një akt normativ të fundit për vitin 2025. Normativ, do dalin patjetër akti normativ, sepse çdo vit del akt normativ edhe ky vit. Pa akti normativ nuk mund të trajtohen. Po, por mblidhe zoti Fishta se jemi në minutat e fundit, po? Po, akti normativ përfshin edhe fondin që do jepet edhe për pagesat e prapambetura, për dietat e për trajtimin, se ka edhe punojës policie që nuk jo është derë për 2 muaj apo 3 muaj edhe lek të ushqimi në llogari, por edhe trajtime për orë suplementare, ndiko punet e për gjitha. Pra, në fund të vitit duhet mbyllet gjitha pagesat për gjithë pagesat e prapambetura për gjithë punojësit e policisë, përveç shpërblimit që i takon të gjithë administratës publike. Dhe e fundit, zoti Fishta, nga këto të ardhurat që vinë nga gjobat që vendos policia rrugore në rastin konkret për shembull, ndonjë ardhur a shkon në drejtim të punojësve? Nuk asnjë ardhur nga gjobat nuk shkon, po kalon direkt në buxhetin e shtetit. Dhe nuk shkon asnjë ardhur për gjobat, sepse i ka qenë dikur një vendim qeverie që këto të ardhurna të përdoreshin 30%, dikur ka qenë 50%, pastaj 30%, pastaj u hoq fare. Por, me qenë se përmend në gjobat, unë e bëjmë një thirrje gjithë drejtuesve të policisë shtetit, se të heqin dorë nga presionet, sepse kemi shumë ankesa nga punojësi, qoftë qarkullimi, qoftë patrullë dhe përgjithshme, që drejtues të veçantë po bëjnë presione punojësit të policisë duke thënë se ai që nuk realizon limitin, një limit të saktuar gjobash gjatë shërbimit, mund të transferohet apo mund të marrin, domethënë nuk do jenë atë. Se me objektiva janë gjobat në polici, zoti Fishta? Kjo edhe ne na ka indinju si sindikat, sepse kur mendojmë që ka akoma drejtuesi që bëjnë veprime të tilla, shpërdorojnë detyrën, sigurisht që ne nuk do rrim në heshtje, por ne do t'i drejtohemi edhe institucioneve tjera dhe drejtorit përgjithshëm i bëjmë thirrje që të marrin masa ndaj personave të cilët ushtrojnë këto presione. Por edhe sigurisht që edhe Ministria nëpërmjet Agjencisë Mbikëqyrjes Policore tash duhet të ketë se ka strukturat e veta në policinë e shtetit dhe duhet merret edhe me këtë si shkelje, si ligjit dhe si shpërdorim detyre. E kuptoj. Zoti Fishta, unë të falenderoj që ndave me mua këto informacione. Faleminderit për ju që më dhatë mundësinë. Nderuar miq, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë emision, e bashkë do shihemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë unë u lë emisionet e Vision Plusit në vazhdim, që është Diversantët edhe më pas me Studio Sport. Mirupafshim.